Mos harroni të fikni dritat para se të dilni nga shtëpia. Sepse çmimet e energjisë në Shqipëri janë më të lartat në Ballkan. Rama premtoi ti ulte ato, por dështoi. Çmimet e energjisë janë më të larta se kur. Le t'ja fikim dritat regjimit të tij. Dhe të sillim një energji të re për vendin tonë.